Mirëmëngjes Romina. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Dhe mirëmëngjes shpejtim Arifi nga Irani. Mirëmëngjes I dashur. Mirëmëngjes. Good morning, mirëmëngjes. Tani shpejtim pse I ke kapur flokët sot? Jam gati për pyetjet e çdo çerace në kit I keni. Shpejtim gati shpejtim No, I let them free sometimes, but... I let the lira ndo njëherë, por është më lehtë për mua, sepse jam një film në... kam për televizor dhe është më lehtë për mua të imbledh ato, sidhe mos pas asaj që ndodhë një javën e kaluar këtu në Iran. Qa ndodhë, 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 qa shpejtimi në fakt është kapur nga kamerat e trafikut në Iran. Nga policia moralit I bjetë, jetë kapur, apo? Po, dhe nga flokët e gjata e kanë marrë për grua dhe I ka quar një mesaj pare lejmërimi që nuk kanë bajtë për I qabin. Shamin, si është kjo historim, shpejtim? No, the story is exactly... Historia është ashtu fix si që përshkruaj të t'ju. We have a traffic police here... Ne kishim, kemi policinë në ndyshme trafikut, atë të moralit, të gjithë njohin atë, është polici në këtë rast ishte për hijabin, për gratë, dhe unë dalë edhe isha me mikun ti me makinë, 8-15 minuta më vonë, pasi një kishim nisur, morëm një gjopë, se nuk kishim bajtur një hijab, dhe ne pam një tjetë thamë qëfar pëndodhë, thasë kush nga ne nuk është zoj këtu, të cilë është të reposhme dhe kështë një hijab. Pse nga kam atë gjopën? Edhe ne pëllon të qeshni me një e tjetë, se që ka shumë për të qeshër. Ato e pa dhe me dha një gjopë, sepse nuk kam veshë hijabë, po nuk kuptova pse. Dhe ato e mjekër. Nuk panë që ka mjekër, sot nuk ka mjekër. Nuk e këshim parë mjekër në time, dhe qësë si më fundë gjopë. Fatmirësi shumë shpëndan lajmet më pas. Mos valë në Iran ka gra me mjekër. In the car, and so they get the ticket back. Jo, me ndoj që jam I vetëmi, me ndoj që jam I vetëmi, me vetë një grua me mjekët. Ne, po shpejtimi, sa vjetë ka që jeton Iran? Kërgoja futbol këtu, që prej 2008-ës dhe 2013-ës, përja 5 vjetë, më pas u riktheva në Gjermani, sepse I dhe jetova ty për 2-3 vite, dhe më pas u riktheva këtu në Iran. Dhe më them që kam ja 10 vjetë që jetoj këtu në Teheran. Ti jeton 10 vjetë dhe drejton skuadën e Persepolisit. Persepolisi është emri antik, dhe më I Iranit edhe... je kampion I Iranit, je personalitet në fushën futbol. Dhe pavarësisht gjithë kësa eksperiencë dhe karriere në futbol, duhet bëhet I famshëm nga një lajm I tjil. I famshëm këtu. I famshëm në thonjë. Në Gjermani është I famshëm, edhe në Iran. Prandaj cilësova, pavarësisht karrierës shumë të gjatë që a I ka edhe në futbol, edhe shumë njërë, a shumë të e për edhe në Iran, duhet të dalë dhe qarkullojë në media shqiptare dhe jo vetëm, si grua, që të bëjnë? E kam fajtë flokët e tu, zgidhi njërë të shojëm ato flokët. Po pa tjetë. Duke që jam te për interesantë për ju. Ka, zhjetë dhe qanë. Ja, komplimenta se I ke shumë bukra I herë, të shkojnë shumë dhe flokët e gjata, se janë travë me shku që I shkojnë flokët e gjata, po shpejtimi I shkojnë. Unë nuk e dip se I mbanë flokët e gjata, I ka përveç se I ka të bukra, mos ka në I lidhje me heavy metalën, mos ka më ndoj model të vetin. Nuk e se jetojmë 100 vite pas. Nuk ka asë gjithë veçanë që të keshë flokë gjata, jemi në 2022-shin, dhe nuk ka asë veçanë për burat që kanë flokë të gjata. Jo më dhe 100 vite më pas, herojnë dhe kreshnikët shqiptarë me flokë gjata kanë qënë, djetë. Për indirit e mi, bëpa imi këshim problem me flokë të gjata.
Dhe nuk e di që ne jemi jetojmë në Preshev, familja ime është në Preshev dhe çdo herë që kthehem për të vizituar babain tim, dhe çdo herë ai më thon shpejtim. Tani je i rritur, je 22 vjeç, duhet të prehesh të flokët. Je burr, nuk je më grua, duhet të heqësh ato flokët e gjata. Pas ka zënë, karma is the bitch i vjetë, pas ka zënë haku i tjadit. Shpejtim, duke qënë se dhe familjen e paske në Kosovë, si ka mundësi që nuk fletë Shqip? I speak Albanian. Flas Shqip. Në foli Shqip. Nuk e foli bash perfekt që duhet me folen, ama unë jam i lindum dhe i rritum në Gjermani. Në Gjermani me me vlavin tem, unë me vlavin tem i kemi pësu gjuhën Shqipe, me familje kemi folë, me prinde, kemi folë Shqipe, me kemi pas shkollë Shqipe në Shqipe. Po ti e fliske shumë mirë! Po ti fliske, o shpejti, po ti fliske shkëllqyshëm. Po li bashkë perfekt që duhet me folë. Po jo, po jo, po pëse në tonë. Po pëse more djaki kështë. Albanian is great, man. E pra. Brian të përshëndesim e ke bërë punë. Edhe Briani që përkëthen, po pëse në paske torturu, direktu, dhe me fliske i shqipe të rjedhshme, dhe me fliske i shqipe të jarëzakonshme, dhe... It's not bad. Nuk është keq, nuk është keq. Po ja, dhe më është fantastikë. Kemi parë dhe më keq. Dhe më është fantastikë, we've seen even worse. Jo më se po mendoja dhe një gjë, dhe hikën Preshev, takon babën, nuk është se merë Briani me vete, i nga përkëthejtë. No, I don't think it's translator, but you know, if you're talking... Mendoj që nëse je duke folë në televizion është diçka ndryshe, nëse folë me vllajin, me babain është diçka ndryshe, sepse nuk e frikë se mos bësh gabime. Në televizion pastaj është diçka tjetër, kam të njëjtin problem edhe këtu në Iran. Unë mësova gjuhën persishtën, ajo që flitet këtu, dhe ndihem rehat së foluri persisht me miqtë e mi, por kur dal në televizion pastaj, dhe nuk e dine se keni parë të website im. Po, po. Ne kemi disa njerëz këtu në Teheran, të cilët marrin intervistë disa futbollistë të ndryshëm në Iran, dhe kur kam shfaqje të ndryshme, dhe nuk ndihem rehat në të folur në gjuhën vendas, se kam të njëjtën gjë me persishtën, kam të njëjtin problem edhe me gjuhën shqipe. Shpejtim, si përfundove në Iran? Pse në Iran? Një karrierë sportive në Iran, është i njohur në botën mediatike atje? Pse pikërisht Iranin? Futbol është një sport, por asiherë nuk ke di se ku do të shkosh. Ishte duke luajtur në kategorinë e tretë në Gjermani, dhe më pas mora një ofertë nga Irani. Kjo ndodhi përpara 13 vitesh, nuk di asgjë atëherë për Iranin, nuk isha ndonjë informacion për gjendjen atje, e dija për historinë e persisht, e dija për historinë e Iranit, por nuk di asgjë për gjuhën, nuk di asgjë për njerëzit, popullin që jeton të atje. Por ata më paraqitën një ofertë, më ftuan që të shkoj në Iran dhe të qëndroja 2 javë me ekipin, edhe pas kësaj ne mund të merrim një vendim. Ose ekipi, ose unë mund të merrim një vendim që të vazhdonim, unë vendosa që të vazhdoj, që të qëndroja atje, më pëlqeu situata, gjendja, dhe si funksiononin gjërat. Ti jeton tani pandalim në Iran, po her pasere vjen në Europë, shkon në Gjermani, shkon në vjen në Preshev, këshu më rralë Kosovë, pra dëmën, je gjatë gjithë kohës që jenë lëvizje, por po projektohesh për një qëndrim më të gjatë në Iran, apo prej që të kthehesh në Europë? Nëse dikush të më thoshte para 10 vitesh unë do të qëndroja në Iran dhe do të jetoja këtu dhe do të kishe një biznes këtu, unë do të thoja ati personit që patak është diçka që nuk ka për të ndodhur asnjëherë, po ja që ndodhi. Nuk mund t'ju them që kam për të qëndruar gjithë jetën time këtu, nuk mund t'ju them që do të rikthehem në Gjermani apo në Preshev te familja ime. Tani për tani unë jam duke jetuar këtu. Kam një akademi futboli këtu, një shkollë futboli. Aha, pas ke ngulur rëndë. Jemi duke i mësuar të rive futboli, kemi trajner shumë të mirë. Pra,
Tani jam I bazuar këtu në Iran, shkoj her pas here në Gjermani, kam një vajzë cila është 8 vjeçë dhe jeton në Gjermani, kam për ta vizituar atje, kam për të shkuar në Preshe për të vizituar babain tim. Vëllaim, domethënë kjo vajzën që e ke 8 vjeçë do të thojë që edhe I martuar. Po. Nuk e mora vesh përgjigjen. Ishte po apo jo? Se mund të ketë njeriu vajzë 8 vjeçë dhe ndoshta nuk është I martuar. Ishte I martuar, por u divorcuar. Po mirë, lajmi I shkëlqyer për çikat e Shqipërisë, Dardanisë, domethënë. Jo, kam përshtypjen se është në një marrëdhënie të re. Është një marrëdhënie të re. Aha, domethënë që kemi gjithë në një kohë me vonesë. Këto foto I kam parë. Në një kohë me vonesë, e paske studiuar. Domethënë bën shumë mirë Romina që I studion intervistat. I pe ato fotot e modës. Po, pra, e kuptoj, e kuptoj, e qartë, e qartë, e qartë. Na I freu shpresa, domethënë. Disa foto atje. Se morën përgjigjen, ishte apo jo në marrëdhënie? Nuk jam në një marrëdhënie. A, nuk je? Nuk e dinë se është kjo diçka interesante për vajzat shqiptare. Nuk është interesante dhe... Ja, shikoj Instagramin për vajzat e redaksisë tonë që ka shumë interesante, domethënë. Apo jo, Romina? Apo jo, Romina, pra. E pra, apo jo, Romina, domethënë. Shpejtim, ne po shifnim fakt dhe disa foto shumë të bukra që ti ke realizuar gjatë seteve fotografike. Kam përshtypje se je I angazhuar edhe në botën e modës, përveç futbollit? I did modeling in Germany before. Jam marrë me modeling në Gjermani përpara se të vija këtu në Iran. Jam marrë me modeling në Gjermani. Por më pas ndalova modelingun kur erdha në Iran para 13 vitesh, sepse nuk e dija se ishte situata e modelingut në Iran. Është një vend I mrekullueshëm këtu, por nga ana politike nuk është aq I hapur. Është një republikë islamike dhe duhet të respektosh rregullat e vendit, ligjet e vendit nëse jeton këtu, siç ndodh në çdo vend tjetër ku jeton. Gjithsesi ne të sugjerojmë që ta vazhdosh karrierën në modeling. Kena pëlqy shumë photoshooting, është fjalë. Ndërsa në Iran mos haro burkën kur dalish nga shtëpia. Po. Edhe kapi flokët kur të dalësh, vetëm për intervista do të zgjidhësh flokët. Shpejtim të urojmë gjithë mirat. Shumë, po shumë, shumë suksese. Shumë faleminderit. Tung, miru pafshim. Shëndash të gjithë, aty në Shqipëri dhe ju uroj që ja kalon një sa më bukur. Shpresoj të shihemi së shpejti dhe në Tiranë një ditë. Pa tjetër, pa tjetër, je I mirë pritur. Tani që morën vesh që është beqar. Po, po, tani del Romina pret në aeroport, domethënë për të bërë intervistë ekskluzive, kuptohet. Po, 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 patjetër. Është qartë, është qartë. Alban Musa ti do të zgjasësh flokët. Jo, po, unë kam qenë në Iran dhe më kapi ajo policia, policia morali. Po. Jam je shumë fit, më thanë, për Iranë. A, e kuptoj. Dhe bukë. E, në rejë. Se ishte e koha kur kisha breshkën këshu, tamam, jo së prapë. U, ka pas dhe korat të tila? U, mua më pëlqen të mendoj që ka pa atur. Thuet për mua që... Njërë një kohë. Njërë një kohë, kam qeni dobet. Ti ke qeni dobet? Po, ka qenë akoma pirë e pirit gjallë. Dhe kam qenë dobet e mban mend vetëm Neritan Ceka si arkeolog. Merë me mend se sa kohë kanë kaluar. Lajmi më I shpejt në celularin tënd.